Kryeministri Albin Kurti, gjatë vizitës së tij në dy komunat shqiptare të Maqedonisë së Veriut, Tetovë e Qajir, ka folur kryesisht për projektet infrastrukturore që do t'i lidhin Tetovën e Prizrenin. Për këtë rrugë, Kurti bëri thirrje që të intensifikohen punimet, por ai dha edhe disa mesazhe politike para tetovarëve, në mbrëmjen gjatë një tubimi ku kryeministri kosovar mbajti një fjalim. Kurti atje tha se Maqedonia e Veriut duhet të jetë larg Serbisë e më afër Kosovës. Aleanca Veri Atlantike, NATO-ja, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar janë platforma vlerore e cila na sjell mbrojtje siguri, sidomos në këtë kohë kur imperializimi rus e rikthyeu luftën në kontinentin tonë evropian. Maqedonia e Veriut sa më afër Kosovës, Shqipërisë dhe Bullgarisë e sa më larg Serbisë, e cila nuk po distancohet as nga Miloševiçi e as nga Putin. Aq më afër ajo, aq më afër Maqedonia e Veriut do të jetë antarësimi në Bashkimin Evropian dhe aq më i sigurt do të jetë rajoni ynë i Ballkanit. E për këtë ne duhet të ndihmojmë dhe duhet të përkrajmë Maqedoninë e Veriut, tha Kurti. Deklarata e deputetit holandez të Parlamentit Evropian Rutën, i cili tha se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të marrin tre hapa të shpejtë të vështirë, ka nxitur reagime të mëdha brenda dhe jashtë vendit. Ai është shprehur se duhet lënë anash mendësitë të mospërgjigjurit, qartëzi ndaj marrëveshjeve të kaluara, duhet të ketë koordinim si dhe duhet të jemi më të vendosur në atë se cila është rruga përpara. Duhet lënë anash vetë kënaqësinë dhe qasjen e butë dhe mendësinë e mospërgjigjurit, qartëzi ndaj marrëveshjeve të kaluara. E dyta, duhet të ketë koordinim për dallim prej muajve të fundit që kemi parë dhe qëndrime të ndryshme sa i përket situatës mes Kosovës dhe Serbisë dhe ngjarjeve në Bosnjë-Hercegovinë. Së treti, duhet të jemi më të vendosur në atë se cila është rruga përpara. Kjo do të thotë se shtetet duhet të marrin vendime të vështira. Serbia duhet të marrë vendime të qarta për Europën në vend të miqësisë së ngrohtë me Rusinë e Presidentit Rus Vladimir Putin, por kjo nuk kupton që edhe politika në Bosnjë-Hercegovinë duhet të caktojnë prioritetet që janë të domosdoshme për integrimin në familjet evropiane, kanë nënvizuar Rutën. Nga ana tjetër, analistët politikë, duke komentuar këtë deklaratë, konsiderojnë se Kosova dhe Serbia tashmë duhet të arrijnë marrëveshjen përfundimtare. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj e ka reaguar pas një fjalimi që kryeministri Albin Kurti ka mbajtur në Tetovë. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe deputeti i Kuvendit të Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj ka reaguar ndaj deklaratave të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, të cilat ai i bëri në YouTube në Maqedoninë e Veriut. Haradinaj ka thënë se Kurti ka bllokuar të gjitha projektet që lidhin Kosovën me vendet shije. Mos i besoni mashtruesit Albin Kurti. Në Kosovë ka bllokuar të gjitha rrugët e projektet, përfshirë edhe rrugën e Plavës, pasi nuk mund të gënjente më kosovarët, paska ardhë të ju mashtroju, për rrugën të Tov Prizren. Edhe në Shqipëri ndoi të njëjtën gjë, por nuk i besuan dhe e përzuan. As ju mos bini prej mashtrimeve të tij, ka shkruar ndër tjera Haradinaj në Facebook, duke ka përgjigjur kështu kryeministrit Kurti. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano dje në një konferencë për media, duke folur për situatën mes Kosovës dhe Serbisë dhe për letrën që ka pranuar nga 56 parlamentar nga Europa dhe SBA me kërkesë që të sillen në mënyrë të barabartë si ndaj Kosovës ashtu edhe ndaj Serbisë, tha se Kosova u ndëshkua për shkak se u sol në mënyrë jo evropiane. Ky kualifikim i Stanos fillimisht u sfidua nga një gazetare prezente në sallën e konferencave në Bruksel, e cila e pyeti Stanon nëse të njëjtën sjellje ka edhe Serbia. Por kjo deklaratë e Stanos nxiti reagime kritike në rrjetet sociale, që akuzojnë BE-n për një anshmëri. Një e tillë së fundi erdhi edhe nga deputeti gjerman Reinhard Bethikumfer, i cili thotë se ajo që Stano tha se është zëri i shefit të tij Josep Borrell. Deputeti gjerman madje kërkoi që Borrell për këtë të jap një përgjegjësi para Parlamentit Evropian. Çfarëdo marrëzie që zëdhënësi kryesor për punë të jashtme të BE-s shqipton, ajo është zëri i zotërisë së tij dhe Josep Borrell duhet të mbahet përgjegjës nga Parlamenti Evropian për një politikë rejtësisht të dështuar, shumë të njanshme dhe të padrejt, qeverinë autoritare serbe që i përqafon dhe Kosovën që i kritikon, dhe sankcionet, ka shkruar ai në Twitter. Politikani serb Aleksandar Jablanović ka fajsuar listën serbe se është përgjegjëse për problemet më të mëdha që janë shkaktuarve serbeve në Kosovë që nga viti 1999. Ai ka folur dhe për komunikimin e funksionareve të vetëvendosjes me nën kryetaren e saj, Milan Radojčić, se çfarë konflikti ka pasur ai me të, sepse u tërhoq nga zgjedhjet. Ka hedhur akuzat edhe kundër LSS, edhe kundër VV-s, që po bëjnë pazare me interesat e qytetarëve dhe për privatizim të institucioneve. Ishin partnerët koalicion në dy qeveri, tashmë shohim se me gjithë akuzat që i bëjnë njëri tjetrit, ata bashkëpunojnë aktivisht për hir të interesave të tyre, që nuk kanë të bëjnë fare me interesat e qytetarëve. Kështu e ka nisur intervistën politikani serb Aleksandar Jablanović. Por kur fillon problemi në këtë bashkëpunim mes VV-s dhe LSS, sipas tij, problemi është se nuk është bashkëpunim brenda një institucioni siç është Parlamenti, por dëgjojmë se kanë qenë tregtia dhe pazari më i zakonshëm mes dy klaneve kriminale, që fshihen pas politikës, thot Jablanović.
Kryetari i Kuvendit të Serbisë Vladimir Orlić ka thënë se letra e kryetarëve të komisioneve për punë të jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mbretërisë së Bashkuar, Gjermanisë e disa vendeve të tjera, dërguar kryet diplomatëve europiano-amerikan, ku i kërkohet një qasje më e ashpër dhe me vendosjen e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, është qartë si një lloj presioni ndaj Serbisë. Në shkruesit janë deputetë të shteteve që kanë më shumë se 6000 deputet, kështu që numri i përgjithshëm tregon se sa rëndësi duhet i kushtohet gjithë kësaj çështje. Fakti që ata janë kryetarë të disa komisioneve ju tregon prafërsisht se si duhet të trajtohen dhe si, tha Orlić për Agjencinë Serbe të Lajmeve. Përkundërse në shkruesit e asaj letrës janë politikanë me autoritet në vendet përkatëse, kreu i Kuvendit Serb u përpoqi ta minimizojë rëndësinë e kësaj letre. Madje për këtë ai bëri edhe një analogji. Çfarë mendoni se do të ndodhte, për shembull, Spanja nëse Borko Stefanović dhe Çuta Jovanović, deputet opozitar serb, nga këtu dërgoi një letër ku kritikojnë kryeministin spanjoll dhe avokojnë për një Kataloni të pavarur, deklaroi ai, dhe shtoi se ata sigurisht nuk do të tronditeshin shumë. Bashkimi Evropian nuk do t'ia heqë Kosovës aksionet dhe pas zvoglimit të numrit të policëve përreth komunave veriore. Sipas BE-s duan edhe hapat e tjerë për t'i hequr masat ndëshkuese, të cilat ju vendosën Kosovës pas tensionimit të situatës në veri, që nisin e maj, me futin e kryetarëve të rinë shqiptarë në katër komunat me shumicë serbe. Këto janë hapa në drejtim të duhur, por janë të nevojshme dhe hapa të tjerë. Kështu thonë edhe nga Bashkimi Evropian, kur pyetën lidhur me sanksionet që janë vendosur Kosovës në fund të qershorit, për pa dëgjueshmëri, por që nuk u hoqën as kur qeveria pranoi marrëveshjen për të shtensionuar situatën në veri, sipas propozimeve të BE-s. Nga qeveria Kosovës, kryesisht nga kryenegociatori në dialogun teknik me Serbin, Besnik Bislimi, e në adresuar ankesat se BE-ja nuk po ia heqë sanksionet Kosovës, por të cilat u tha se ishin të përkohshme. Zëdhënësi BE-s, Peter Stano, ka thënë se evropianët mirëpresin vendimin për të hequr edhe 25% të policëve, ashtu siç parashihen në marrëveshjen për deeskalim, të cilën Kosova e pranoi me 10 korrik në Bratislavë. Kryetari i Këshillit Parlamentar për Kosovën në Serbi, Milovan Drecun, ka thënë se kryeministri Albin Kurti, pavarësisht kërkesave të BE-s, vetëm sa bën sikur po zbaton deeskalimin në veri. Masat shtrënguese që ka vendosur BE-ja, siç thot Drecun, nuk po japin rezultati pasi janë tullumbace për Prishtinën. Ai theksoi gjithashtu se Kurti dëshiron të çlirohet nga presidentet e BE-s, ndërsa nga ana tjetër ka frikë në humbjes së mbështetjeve së zgjedhësve. Kurti ndërmori disa hapa, të cilat simulojnë deeskalimin. Ai dëshiron të çlirohet nga presioni BE-s, por kjo është e qartë se është më pak e rëndësishme nga mbështetja e trupës shqiptare të zgjedhësve, të cilën momentalisht ka dhe e cila është më e madhe. Nëse do të pranojnë gjithçka që i kërkohet, më shumë mundësi do t'i bjerë nga pushteti, ka thënë Drecun. Ky i fundit shprehu besimin se pavarësisht lëvizjeve së Prishtinës, nuk mund të pritet deeskalim. Në vend që të tërheqë të gjithë efektivet e njësive speciale, ai tërheqë 25% aty ku është e pamundur të numërosh, edhe stacionin 100 metra larg odinave komunale që mund të hyjnë sërish në to. Kurti nuk ka ndërmend të tërheqë policinë nga veriu Kosovës, çka është kërkesë kyç serbe. Vazhdojmë të kemi arrestime dhe friksime dhe nuk e shikoj se si mund të shkohet drejt deeskalimit, kam përmbyllur deklaratën e tij Drecun. Është vrarë nga fortat Renea Ramiz Muçollari, 62 vjeçari nga Maliqi, i cili pasi plagosi gruan dhe djalin, hapi zjarrin e policisë dhe nuk pranoi të dorëzohej. Pas thirrjeve të vazhdueshme të policisë për t'u dorëzuar, viktima nuk ka pranuar dhe ka qëndruar i mbyllur në banesën e tij pas më shumë se një ore. Renea arriti që të futet në banesë, ndërsa autori dyshohet se fshihej në Papafingo. Disa minuta më vonë u konfirmua se fortat Renea e kanë ekzekutuar pasi ka mbërritur në Papafingo, ku ka pasur sërish një shkëmbim zjarri mes viktimës dhe forcave të policisë. Ndërkaq mësohet se policia kishte shkuar mbrëmjen e djeshme në banesën 62 vjeçarit, pasi kishte marrë informacion se burri kishte plagosur me mjet prerës në këmbë bashkëshorten e tij, Pëllumbesha Muçollari, 58 vjeç, dhe me mjet prerës në kokë djalin e tij, Kamber Muçollari, 27 vjeç. Ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka thënë se as në horizontin 10 vjeçar nuk është marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo sipas tij për shkak të papërgjegjësisë Albin Kurti, i cili e ka shndërruar Kosovën në problem të sigurisë. Sipas tij, kryeministri e futi dialogun në mekanizma sanksionesh. Isa Mustafa tha se edhe nëse Kurti dëshiron të jap dorëheqje e të mos i zbatojë marrëveshjet, këtë nuk do t'ia lejonte komuniteti ndërkombëtar. Nuk është fjala vetëm për masat e deeskalimit të situatës në veri, por për përmbushjen e marrëveshjeve të cilat i ka pranuar Kurti në emër të Kosovës. Edhe nëse Kurti do të donte të jepte dorëheqjen dhe të mos i zbatonte marrëveshjet, këtë nuk do e lejonte komuniteti ndërkombëtar, deklaroi Mustafa.